3 dhjetori është caktuar nga Organizata e Kombeve të Bashkuar si Dita Ndërkombëtare për personat me aftësi ndryshe. Kjo datë shërben për të sjellë në vëmendjen e të gjithë shoqërisë dhe vendimmarrësve detyrimin për të garantuar një shoqëri më të barabartë për personat me aftësi ndryshe. Adivie Hoxha, kryetare e shoqatës së para dhe tetraplegjikëve Durrës, thotë për Adrianet se problemet me të cilat përballet kjo kategori në përditshmëri janë të shumta, ku më kryesori është mungesa e aksesit. Dita e 3 dhjetorit është caktuar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara si dita e aftësisë së kufizuar. Dhe kjo ditë është për të sjellë në vëmendje të shoqërisë, por dhe vendimmarrësve për të bërë një shoqëri më të përshtatur dhe një shoqëri më të barabartë për aftësinë e kufizuar. Ne vim sot në këtë ditë me shumë problematikave, ashtu siç e kemi përmendur edhe herë të tjera, me një jetesë krejtësisht të vështirë me problematika, ne kemi karrikën me rrota që është problemi kryesor, ne nuk mundemi që ta gjejmë këtë karrikë me rrota, aty ku gjendet ka një afat që të marrësh karrikën me rrota, pra s'mund ta marrësh atëherë kur të duhet. Ne kemi problematika me mjedisin, një mjedis të papërshtatur për ne, ndonse është bërë goxha ndryshime në qytetin e Durrësit, përsëri ka shumë probleme, ka probleme me parkimet e rezervuara që janë një ndër pikat kryesore që unë sot edhe sot u përballa me këtë problem, e kam lënë makinën në mes të rrugës. Kemi probleme me marrjen e shërbime nëpër institucione, ja për shembull te bashkia është krejtë pa aksesueshme, te prefektura po ashtu, teatri po ashtu, biblioteka, poliklinika që është krejtë e domosdoshme për ne dhe është krejtë e paaksesueshme, ne gjithmonë diskriminohemi te poliklinika sepse vjen mjeku dhe ti do të bësh vizitën aty në sy të pacientëve të tjerë. Problematikat e tjera janë të shumta. Në kuadër të kësaj dite, organizatat e aftësisë së kufizuar janë mbledhur përpara Bashkisë Durrës, duke respektuar protokollin e sigurisë së COVID-19. Kërkesa kryesore e këtyre personave me aftësi ndryshe ishte respektimi i kuadrit ligjor. Ne kërkojmë vetëm zbatimin e kuadrit ligjor, asgjë më tepër për aftësinë e kufizuar, vetëm atë kuadër ligjor që vetë vendimmarrësit e kanë bërë. Ne kërkojmë që ta zbatojnë atë. Si janë bërë shumë konferenca kombëtare, janë bërë shumë ligje, janë ndarë shumë përgjegjësi, ama përgjegjësi deri tani askush nuk përmban për problemet e aftësisë së kufizuar. Gjatë aktivitetit i është dhuruar Bashkisë Durrës një sasi maskash si shenjë përkujdesi nga ky komunitet. Në të gjithë qarkun e Durrësit janë evidentuar mbi 4600 persona me aftësi ndryshe. Trajtimi efektiv i të cilëve është një çështje më e gjerë sesa përgjegjësia e institucioneve shëndetësore.